Mirë, tani do të flasim për kampionatin botëror Katar 2022. Për diskutuar më tepër, do të zhvillojmë intervistë me trajnerin e futbollit, Hysen Dedja. Zoti Dedja, përshëndetje. Përshëndetje. Argentina është finalistja e parë e Kupës së Botës, arriti në poshtë në gjysmë finale Kroacinë në një ndeshje ku ishin superior. Si e pat këtë sfidë me Messi, i cili ishte protagonist? Të them të drejtën, e menosha ndryshe të paktën ekipin e Kroacisë, pavarësisht se një farë mënyre mund të justifikoj për një takim përpara këtij pra me Brazilin që ishte 120 minuta, kur është një lodhje e madhe, si fizike, ashtu dhe psikologjike, kundër një kundërshtari pra po të si ishte pretendent kryesor për fitimin e titullit kampion bote, Brazili. Dhe me të vërtetë po të shikosh vrapimit në fushë, sidomos Modricit, Treshës, Mesit, Fush, Kovacic, Brozovic, duke fut dhe veteranin tjetër Perisic, ishin vrapimet e mëlloja në fush me kundër Brazilit. Ata mendoj që atë natë me kualifikimin shumë suksesshëm, pavarësisht se edhe 4 vjet përpara ishin në finale të Kupës Botës me Francën, por mendoj që aty e kanë mëll. Me takimin që i shikova më ramë, ata s'kishin mundësi më ramë, asë një shansë nuk paten, asë një shansë më ramë kundër Argentinës, se Messi që ishte edhe Messi, përveç se është një lider që nofta ka pas pak luhatje kote fundit sim të Paris Saint-Germain ose me ekipin kontar, Mrami ishte në ditë të tia më të mirë, në su si ka kënë pra, para shumë kosh, nuk qeti as edhe një mundësi Kroacia që të bate disha që të sotë më të për në finale. E qartë mirë, zoti Dedja, mendon që ndoshta gaboj me strategjin, me mënyrë se si luajtën me Argentinën, sepse me Brazilin, trajneri Dalić preferoi një skem i të requr, duke mbrojtur dhe gjatë gjithë kohës ishin mbrojtje. Me Argentinën, 30 minutat e para ishin ata që mbanin topin, në rezikonin, dhe Argentina në aksionin e parë të rezikshëm fitoi një penalti, më pas ndryshoi komplet ndeshja. Është e vërtet, nofta, dhe kja sugjerimi juaj, që ata kishin edhe një sëj duke pra eliminu Brazilin, duke kënë pra që edhe atë që thash për para dhe finalist, kishin një autoritet e me tepër se duhet ta kishin kundër një kundërshtarit fort. Ata e kishin studiu mirë Kroacinë, pavarësisht aty në tjerave që thash pra lodhjen që kishte Kroacia, kishin studiu njëri tyre, kishte studiu shumë mirë. E jo më note duke ditë pra që ka një Leon Messi që në lëvizjet e kundërshtimit me Alvarez, që është te për i shpete, një djaliri shumë i shpete, shumë efikas, duke dita dhe atë, ata kishin zonën befasi të dyherë, pavarësisht si të penalti, ose që ka dhe shansë goli dytë, por ata të kanë zonën befasi kretë, të gaditjet, të goditjet standarte që kishte Kroacia në favor, mendoj që të prëjt medaljen pavarësisht se janë shtatë lartë, rriti centimetrat në zonën kundërshtare, si dy qendrëmbrojtësat, talenti 20 vjeçar, pra edhe Lovren të dy, por e kanë shumë të vështirë pastaj me lojtar, me sfushor ose si me Modricin e me tjetër, që të jenë në kthim në topat, pra në kundërshtimin e shpejtë që kishte, shumë të shpejtë që kishte Argentina. Mendoj që me shënimin e golit dytë, aty marrej, kishin forcë më reagimit, marrej takimi, përgjithësisht. Nuk kishin forcë, ose po të marrë që kishte e qartë. Në neshe me Hollandë, si kishte e si rëgaj Hollanda, si që 2-2, ta s'kishin farë mundësijet. Kishin argjuar dhe shumë energjin fakt, sepse ishte ndeshje e dytë që shkonin me penalti, pasasaj me Brazilin dhe lodhja dhe ndikon, apo jo, në nivellet tila, po duhet pjus pak për Mesin. Është bërgole shmozimi mirë një historinë e Argentinës. Edhe për Dalićin dhe ishte e fështirë që të, me të vërtet që të freskote skuadrën, por me të një neshe të për erancis, pra që me shku në finalet Kupës Botë, dhe ka shumë të fështirë që të futë të 5 vetë që nuk janë aktivizuar. Kishtë të fështirë. Kjo ishte mundësia Kroacis për në minute. Nderi këtu. E qartë. Mirë, ndjekim një material shkultur sa i përket ndeshjes ndërmjet Kroacis dhe Argentinës dhe këthemi sërish në studio për ta diskutuar. Zoti Dedja, ky është shansi i fundit i Messit për të fituar Kupën e Botës, atë që ka vite që e kërkon. Si e shikon Argentinën dhe Messin? Beson që është shumë afër këtij trofeu dhe ka shanse për ta fituar? Është shumë afër, pavarësisht duhet presim të respektojmë dhe sante qiftin, pavarësisht se
mendimi im është sante do të kalojnë Franca, është kundër Marokut, po të marim pra, pa supozojmë që Franca do tjetë, për mendim përsëri e përsëri që duhet tjetë Franca në finale më Argentinën, ka shumë të fort finalen, pavarësisht që edhe Argentina, mund të them që atë gabim që bani, mendimi im është Portugalia me Ronaldo, Argentina se ka bani si herë me me. Nuk ku do të pa delë të shti jashtë pytjes tuj se s'mon të ri pa përmend në kive për problemin e Portugalis me Ronaldo, nuk mund të bata atë gabim Argentina. Nive dëgjohë një intervjist të rjenit Argentinës, ku i bani pytje një gazetari, thëtë të një takim që po thuj se takimin e kishtë siguru, fitore në kishtë siguru Argentina, e thapë se se mrove mesin. A i tha i kthej përgjigje gazetarit ta merrni vesh ju dhe gjithë opinioni botënori futbolit, tha, Messi do të mbrohet kur të dojnë vetë dhe do të dalin dhe do të hynë kur të dojnë vetë. Kjo është pra, një, duket sikur tek Portugalia e tradhtuan Cristiano Ronaldo, edhe me sondazhin që bën gazetat portugeze edhe trajneri. Portugalia nuk ishte me Ronaldo në kash ashtu, si me Ronaldo mas e kuptohet që Portugalia futbolli saj për në arenën në kontare, pra për ta trofet botënore ose europiane, a njoft me Osebion, u harru dhe u ndjau, kur i ndjau dhe her me Cristiano Ronaldo, me një lojtar që ka dëshirë, jo vetëm portugezët, që të shojnë, pa të shojnë gjithë shtetët, gjithë bota të shikojnë. A i vetëm e klikimet që ka, 550 milion klikimet që ka, kuptohet sa dëshirohet me njerëzit këtë futbolist, dhe sa ka lanë, dhe me të vërtet, a i mund të po të shikosh shumë në anën profesionale, a i duhet të respektojnë reglat e skuadrës, si ka respektu, por edhe a i duhet të respektu pra që ka lanë. E qartë. Edhe një batu se ka pasur shumë diskutime për Cristiano Ronaldo, sigurisht edhe yjet futbolit portugez së fundi kam folu, ka thënë është e papranueshme kjo që i bën ati, por marim edhe një koment shkurtër lidhje me Francë-Marok, si e shikon Francën fituese në fuqi e botërorit, ka një grup të shkëlqyer, duket sikur do t'jetë sërish. Edhe kundërshtari Francës, po të shikosh me vëmendje, ka shënu, në këtë kampionat bëndor, ka shënu 5 gola dhe ka marrë vetëm një. Edhe atë po të shikosh me Kanadane, është ato gol. Po, e ka diqa interesante në fazën mbrojtëse, pra, në fazën mbrojtëse, kjo ekip është te për i fështirë. Unë mendoj, duke shiku, Franca ka shënu këto takime, ka shënu 11. Por, ka diqa interesante edhe Franca që, pa vërsi se ka shënu 11 gola, në gjithë takim ka më gol. Në gjithë dhe kemë, ka pësu edhe golin, por bëndaj që duke pas një lojtar, pra, si Mbappéa, a i bandalimin në të gjithë lojtare sot që janë profesion e kapitanin botënor. A i dhe Franca ashtë shumë ma me kualitete, shumë se edhe sidomos ka lërë të rol në takimit e tila, në rëtë eksperienca. Për të imarës të i krasë është në litarët e Marokut, eksperiencët që kanë, gjithë që mund të nënodhi në futbole, mos të jemi këshu, por... E qartë, ju personalisht këtë doni të në finale dhe kush do që kë preferon më te për të afiton dhe trofeun? Da, vëja, jam i ati menimi që Sande s'ka surpris. Nuk ka surpris. Nuk ka surpris, thamë që janë shumë gjana që dhe me devonë të përnamin që Franca ka parësti me Marokun që të jenë finaliste kundër Argentinës. E qartë, në fund, batut e fundit për botërorin, qëfar për shtypjet ka lënë këtë botëror në dimër? Ndëgjë, dërsa të thosha pa më pytju, e priqa kampionat botënor më të fortë, për vetë faktim, që kur gjithë kampionatet tjera që janë zhvillu deri 2022, janë kanë qenë mas kampionateve, këllitarë kanë nartë e lodhur, pra në verë kanë nartë e lodhur dhe kanë qenë kampionate shumë të forë. Këtë e mendosha shumë të forë që kanë nartë nga një periull që kanë bërë përgatitore, nga një periull pra që janë në fazën më të mirë të kampionateve kuriozin dhe kanë mendu më të forë. Nuk e priqa disa mneshe që kanë kena patike, ose largimin ka shpet me eshu të Gjermanis, të Spajes, Belgjika, Portugalia, Brazili, këta i priqa
që të jepshin proloshin edhe më tepër futbollin, si kanë edhe lojtar shumë të mirë. Lojtar shumë të mirë. Megjithatë, shohim edhe këta dy takime më tepër që na kanë mbetë kjo gjysmëfinale dhe finala. Të zgjarmi ku gjëzën më të mirë. Mirë, zoti ju sendetja, ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin. Mirë, po ashtu edhe unë. Ju përshëndes.